Selam aleikum, dhe ishta me pyth hoxën, se qëfar mendimi ka për hoxën Irfan, a ka pas me drejt a jo, selam aleikum. Hoxën Irfan e kam shok. Kur thom e kam shok, e kam për qëllim, në këtë muslimant jemi vlazën. Po unë personalisht, kur i thom dikujt shok, do më thonë është diçka edhe ma shumë se sa vlazëria e islamit. Është një stat, një nivel ma i lartë. Edhe është një hoxë cilin unë e qmoj, e respektoj. Për arsye se është i Zoti, është i kfjellët shumë, Allahu i madhruar i ka dhonë edhe oratori, elhamdulillah, edhe punën që e ka bo për fejnë e Allahu të zëvëgjel, mendoj se ton jemi dëshmitar, dhe më thonë që e ka bo. Inshallah Allahu e shpërblen ate dhe zdo njonin që angazhohet në këtë drejtim. Mirë po, nëse dikush gabon, nuk është munges dashamirësie me thonë ka gabu. Unë e kom thonë në gjumo edhe po e përsërit e ato që kom thonë atë ditë. Në përmbajtje, kretë jemi unanim. Në mënyrën e shprejhjes, unë për veti kom vrejtje edhe mendoj se do të duhet ndryshe me i thonë ato fjalë edhe që kjo është vrejtja. Mirë po kjo atë hoxhë nuk e bon ma pak hoxhë. Nuk e bon ma të pavlefshëm, ndërsa reagimet që janë bo në këto ditë të fundit mas asaj, unë mendoj se nuk e kam për qëllim thjesht veç shprejhjet e hoxhës, po kanë qëllime edhe prapavi ma të rëzikshme, po jena mësu me to ma. U mësu për çdo gjo njerëzit me uqu edhe me qu plon, sidomos kur është në pytje islami. Po prapë se prapë, që kjo është rruga? Që shto funksionojnë senet, inshalla Zoti në mbron prej shërët të çdo kujt i cili dëshiron me bo shërë. Por në tjetërën anë, a duhet ne muslimanët me u botë matën? Po. A e kemi obligim me erujt autoritetin e islamit? Po. A e kemi obligim me erujt gjuhët tona, se fjale kur po del, mos më po këthejet mrapa, ti e posedon atë fjale deri sa se ke thonë, në momentin që del, ti tani bosh pengi saj, se veç faktura kime pagu. Përgjësi kime dhonë për fjalen që e ke folë. Qoftë para njerëzve, qoftë para Allah subhanahu wa ta'ala. Për këtë arsye, është mirë që t'jemi të kujdeshëm, Allahu inshallah na forcon të gjithëve, e ju, vlazen edhe motra, boni dua që Allahu me i forcu, hoxhallart, me i stabilizu, me i udhëzu kah ma e mira, në njërë që këtë din të qojmë për para ashtu si është i knaqën Allah subhanahu wa ta'ala.